kama shprehur duke thënë se u sollëm si një vend i bashkimit evropian. Sigurisht që kreu i qeverisë atë priste nga deputetët e tij, vetë nuk kishte pranishur në parlament për ta votuar marrëveshjen, kishte një agjend tjetër, por kartonet i kishte në sall për ta miratuar dhe ndaj atë priste që ta bënin edhe deputetët e tij. Marrëveshja kanë shkruar që në muajin dhjetor vitit që shkoi arriti të kalonte filtrin kushtetues, tashmë kaloi dhe filtrin parlamentar duke mbledhur 77 vota pro dhe proceduralisht do duhet të aprovohet nga ana e presidentit të Republikës, Zoti Bajram Begaj, i cili do të shprehet me dekret për këtë marrëveshje, për referuar qasjes së tij gjatë shqyrtimit kushtetues, pritet që të jetë thjesht procedurale në momentin që do të shkojë marrëveshja, pritet që ta aprovojë direkte. Pasi në shqyrtimin kushtetues është shprehur që unë si president s'kam asnjë lloj komenti ndaj kësaj marrëveshje. Në anën tjetër, kemi numrin e votave me cilën u miratuan këto akte në parlament, ku 77 të tilla duke se te kalonin edhe atë portofolin e kartonëve jeshil të Partisë Socialiste. Pasi PSN Sall kishte 71 vota, duke qenë se 4 deputeti mungoni, midis Silve dhe Zoti Rama. Ju bashkuan rrugës 3 deputetet e PSD-s, të cilët tashmë janë aliat në majorancë. U bashkuan dhe 3 votat e PDU-s, të cilat u konsideruan si rrjedhje votash nga ana e opozitës, pasi pjesa tjetër opozitës, jo vetëm që nuk e votoi, por pjesa tjetër opozitës ishte ajo që ankimon gjykatën kushtetuese këtë marrëveshje. Ishte ajo që ishte kundër. Duket në gjykimin tonë kalimi i votave të PDU-s në radhët e Partisë Socialiste. Po ka dy leximi. Një leximi ishte i zyrtarit që përmendi edhe zonja Doda, e cila tha që kishte një vendim gjykatës kushtetuese, ne nuk po miratojmë një ligj i cili favorizon individ si Beleri, por një vend si Italia, të cilin a ka ndihmuar gjithmonë etj etj. Anë tjetër është leximi, mund të themi politik, që në far sensi duket se i hap rrugë një bashkëpunimit mundshëm të ardhshëm ndërmjet majorancës dhe PDU-s në çështje konkrete. Pasi nuk do thotë domosdoshmërisht që të jesh koalicion me Partinë Socialiste, pra të kesh një postë ekzekutive apo një drejtori, që ti të konsiderohesh në majorancë, nëse ti bashkon vota për nisma të caktuara ku pjesa tjetër opozitës është kundër, me të cilave bazon dhe betejën e saj opozitare, nëra automatikisht mund të konsiderohet edhe si një hap i parë apo një tentativë e parë për të shkuar drejt një koalicioni me Partinë Socialiste. Do të mjaftonin votat e PDU-s nëse do t'i bashkohen atyre të Partisë Socialiste për të kaluar amnistin për shembull? Jo, ende jo, do duheshin edhe 2 vota të tjera në mos gabohen, pasi janë 78 vota PSD dhe 3 të PDU-s, shkojnë 81, do duan edhe 3 vota të tjera që do të ndonë. Nga mendon që mund t'i gjejë këto 3 vota Partia Socialiste, nga mund t'i marrë? Ka deputet në sallë të cilët dukshëm janë tërhequr nga qasja rebele e opozitës. Zoti Dashamir Shehi është një nga ato i cili është shprehur që ai si opozitar është kundër të rebelizmit, tashmë do të rikthehemi diskutime etj etj. Vetë opozita në parim është pro amnistisë, ka një mosmarrveshje sa i përket një amendimi të bërë në Komision e Ligjeve sa i përket përfitimit të zbritjes së dënimit, pra jo falje dënimi, po zbritje dënimi për ata individ të cilët janë dënuar nga gjykata posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Sigurisht nuk është një numër i lartë i dënuarve, pasi GJKO-ja ndonse ka rreth 4 vite që ka është në veprimtari, në funksion, nuk është se ka, mund të themi, një mori vendime saç mund të kenë gjykata të tjera që kanë operuar nga 34 vjet. Ndaj, them që në vetë vete, kjo kleç ka dhe mund të zgjidhet, pasi ka qenë një parim pak të nëshkuar në sarja mirë të amnistitë, nëse nuk është amnistia parë që është shqyrton kuvendin, gjithmonë ka pasur një parim që korupcioni dhe krimi elektoral nuk amnistohet. Pasi janë dy fenomene cilat prekje, më themi, farë sensit dhe demokracinë. Rrëdhimisht edhe zbritje dënimi ndaj këtyre individëve të cilët janë dënuar nga GJKO-ja, në farë sensi, duket sikur ti i jep një krah atyre që janë dënuar për korrupsion. Kjo ishte edhe një nga ato komentet e bëra nga Lulzim Basha. Nëse dënohesh për korrupsion, dënimi që të marrë, se përgjithsisht korrupcion që qërohet me shpëtimin detyre, është kodiku 3-4 vite. Nëse ti zbret një vit dënim, praktikisht i ke ullur një tretën e dënimit. Që automatikisht është një çështje e cila krijon një farë debati. Ky është edhe komenti bërë nga zoti Lulzim Basha, vin tha mos ta kthejmë amnistin në pazar gjithë gjallë. Në pazar gjithë gjallë më shumë se sa individët duket se ai ka pasur për mënyrën se si mund të miratohet. Pasi amendamentet e propozuara nga grupi i tij nuk u pranuan on block nga ana e Komisionit të Ligjeve. Ai kishte një sër pikash të kodit penal, të cilat duhet shin të amnistoheshin dhe lidheshin me protestuesit e Partisë Demokratike. Ndër ato nene u refuzua shkatrimi pronës me eksploziv,
dhe godite për shkak të detyrës. Nëse referohemi protestave të 2019-s të Partisë Demokratike, personat cilët janë arrestuar atyre janë kryesisht ndaj këtyre veprave penale. Janë përplasur fizikisht me punonjës e policisë, pra godia për shkak të tyre, dhe shkatrimi provës për eksploziv, ku konsiderohet molotovi i hedhur ndaj institucioneve publike. Dhe rrjedhimisht, këta individ nuk janë përfitues të amnistisë dhe për rrjedhoi nuk ajo që u shit në opinion publik që ne pa amnistojnë ish protestuese e Partisë Demokratike nuk funksionon, pasi sërish do të vijojnë në ndjekje penale, në gjykim penal apo në dënim, duke vuajtur dënimin penal. Rrjedhimisht, nëse nuk ka përcet kjo klesë kësa i përket këtyre dy neneve, nuk temi që nuk ka pasur një dakordsi.